Kanë kaluar më shumë se 9 ditë nga marrja penge 2 marinarve shqiptar nga shtetasi egjiptian, i cili kërcënon me jetët e tyre në këmbim të një shume parash prej 70.000 eurosh. 30-vjeçari Adel Muhammed Salam, i cili punonte si marinar në anijen Çelepia 2, kërcënon përmes mesazheve audio pronarin e anijes dhe djalin e tij se nëse nuk i dërgojmë paratë në një numër llogarie në Egjipt, ai do të djeg anijen bashkë me marinarët. Skalek, por zot, ora 3 u gjus fix, nize Flakenberg. Por zot, ora 3 u gjus. Skalek, radi, por zot, nize Flakenberg. 30-vjeçari pas shumë kërcënimeve lë afat orën 8 të ditës së nesërme. On flas vetëm një herë, ora 8 bëm gjas, ti hikën Westerionion. Ti ka emri shoku ime. Futa lek Westerionion bur emri shoku ime. Ora 8 u gjus, ora 9. Ti jo lek, jo berga, bor zot ti flak berga. On jo shaka, on tani s'ka ko kafara. On jo shaka. Në mesazhet audio është edhe apeli për ndihmë marinarit Luan Mema. Mirë jam, po hajde na limoni më lart, es limoni më. O, hajde na limoni më lart, s'më tu më zgjerit më va. Por nuk dihet ende fati i kapitenit Dimitër Malja. Adel Muhammed Salam deri më tani nuk ka dërguar asnjë foto dhe as mesazhe nga ana e tij, gjë që hedh dyshime të forta mbi fatin e kapitenit shqiptar. Kjo gjë ka shqetësuar së tepërmi familjen e tij, të cilët i kërkojnë shtetit të ndërhy. Jo, me babai nuk kam kontaktuar dhe nuk kam asnjë lloj lajmi për të, përveç se çfarë ngjoj nga rrëmbysi, që thot ieri kam lanë mes detit, ieri e kam lanë afër ishullit grek Kretës, një herë thot e kam nisur me anije tjetër për në Greqi. Nuk e di, ka që vështirë është me u gjetë, me u identifiku, me anë të numrit që aje ka gjithmonë ndezur. Florian Çelepia, djali pronarit të anijes i cili ka shkëmbyer dhe mesazhet zanore me pengmarrsin, thotë se policia nuk është vënë në lëvizje, madje nuk arriti të marrë as mesazhet zanore. Shteti nuk ekziston, por derisa ai po bën shantazhe, po flet me mua, po komunikon me mua, ai është kriminal, ka rrëmbyt dy njerëz, ka rrëmbyt dy marinar, ç'të të them tjetër on ty? Po flet me mua tani në telefon, po më çon mesazhe, numër llogarie. Po flet në WhatsApp me mua, shteti s'po vend dorë vëlla, s'po den ku është, ku s'është. Kur unë e di shumë mirë ku është. Miq shokët e atit na thonë që është përballë Rushidit, Rashidit. Hyn e del për që ka valët në Egjipt, Rashid aty ka dhe shtëpinë aty diku afër. Edhe pse drama e dy marinarëve shqiptar të marr peng vijon prej më se 9 ditësh, shteti shqiptar deri më tani nuk ka dhënë asnjë reagim zyrtar. Të lënë në mëshirë të fatit nga shteti, jetët e këtyre dy personave janë në dorë të një pengmarrësi, i cili edhe pse ka deklaruar vendodhjen e tij, policia nuk ka arritur ta lokalizojë. Madje deri më tani nga ana e policisë nuk është bërë me dije nëse ka nisur kërkimet për anijen.